Με μοίρα του Πιέρ. Nga jashtë, kjo shpellë nuk të regon në një shenjë që të na bëjë të dyshojmë se brenda saj ka në një gjë të jashtëzakonshme. Yrja është emuluar me një mëndafsh të veçantë, të krijuar nga larva e një mize të veçantë. Ato lëvizin sa para mbrapa në shkëmbinj, duke lëshuar fijen gjitse pështyme nga tavani i shpellës. Me rënjen e natës, muret dhe tavani i kësaj shpelle kthehet në një teatr të vërtet natyror. Qarku u ngrit. Karremi është drita interesante blu në bishtin e çdo larve. Insektet e tjera që dalin nga vezët dhe shfaqen në shpellë fluturojnë instinktivisht drejt qielit, por ky nuk është qiell me yje, është një kurth vdekjeprurës. Bioluminishenca është qartazi një mjet i fuqishëm për këto forma jete që e posedojnë atë. Por është efikas vetëm në errësirë. Çdo agim, rrezet e forta të diellit e nënshtrojnë fuqinë e dritave të gjalla. Pavarësisht gjithë mrekullive të bioluminishencës në fushat dhe pyjet e tokës, ekziston vetëm një vend ku dritat e gjalla mund të shfaqin pushtetin e tyre. Bota e errësirës së përjetshme, thellësitë detare. Zjarri perëndimor është një ndër mjetet kërkimore më të përhapura të thellësive detare. Në thellësitë e errta s'ka skaje, s'ka kufi, s'ke ku të fshihesh. Prandaj grabitqarët dhe pret duhet të zhvillojnë disa strategji të jashtëzakonshme për të mbijetuar. Edhe shumë prej tyre përdorin dritën. Doktor Stephen Haddock i ka kaluar 25 vitet e fundit duke studiuar pjesën më pak të njohur të planetit tonë, thellësitë e oqeaneve. Mendoj se kur njerëzit shohin bioluminishencën, pra aftësinë për të prodhuar dritë, ata e konceptojnë atë si diçka shumë magjike. Por kur sheh larmin dhe përmasat e funksioneve që kryen bioluminishenca për kafshët në oqean, bëhet e qartë që kjo është pjesë kritike e ekologjisë së gjithë sistemit. Deri kohët e fundit, ishte pamundur të nxirrnim krijesa të gjalla bioluminishente nga thellësia. Por kjo pajisje e komandueshme është krijuar posaçërisht për këtë qëllim. Ata po përpiqen të gjejnë forma të reja jete dhe të dhëna të tjera për të kuptuar pse prodhimi i dritës është evoluar në kaq shumë forma. Në sallën e kontrollit mira me etralar, Stivi dhe skuadra kërkojnë për gjallesa aliene. Bukur. Por në të vërtet, ne jemi alien këtu poshtë. Edhe pse shumë e sofistikuar, kamera e veçante Doc Ricketts s'është mjaftueshëm e fuqishme sa të regjistroj bioluminishencën. Prandaj ata përdorin dritat e fuqishme për të gjetur dhe filmuar këto krijesa. Për t'i parë duke ndriçuar, skuadra kërkimore duhet i nxjerrë ata në sipërfaqe. Thithja e butë dhe kutitë e komanduara në distancë përdoren me kujdes për të mbledhur krijesat e rralla të detit. Kalamar vampir. Shikoje. Yes. Peshk në përk.
E përsosur. Shikoje? Po, o zot. Peshk dragua. Ato janë më pjesë e rrëfimeve të detarve me përbind shadeti. Ata edhe duken si të tillë. Ky është një nga peshqit e pak dragonjë që janë kapur të gjallë. Dhe është një nga edhe më të paktët që është kapur i padëmtuar. Po, o zot. Sa po mbërrin në anije, me mira metra mbi mjedisin e tyre normal, nuk kanë kohë për të humbur. Ndryshimi shumë i madh në presion mund të bëjë që ata të humbasin aftësinë për të ndriçuar. Kështu që nis gara për të vërojtuar këto aftësi edhe për të kuptuar funksionet e tyre. Te disa specie, dritat përdoren për mbrojtje, si ndriçimi në trupin e kandileve atolla. Apo valët e dritës te kandili beroe. Te specie të tjera, si ky peshk në park, drita nuk përdoret për të mbrojtur, por për të joshur prem. Këto pirosome, koloni me krijesa të vogla të tej dukshme, e përdorin dritën për të komunikuar brenda kolonisë. Eksperimenti i skuadrës tregon që teksa një koloni nis të ndriçojë, edhe fqinjët reagojnë duke ndriçuar. Çfarë janë duke thënë? Pal metodave delikate të Doc Ricketts, skuadra është në gjendje të vëzhgojë një peshk dragua të gjallë duke ndriçuar. Një pamje që pa kush e ka parë. Cili do qoftë funksioni i tyre, të gjitha këto forma bioluminiscence kanë një të përbashkët, bukurinë e tyre të pazakontë. Dhe kjo bukuri është rezultati një gare armatimi evolutiv. Dhe kjo bukuri është rezultati një gare armatimi evolutiv, ku drita është një armë për të verbuar apo mashtruar. Në kundërpërgjigje, disa kafsh kanë evoluar sytë më të sofistikuar dhe më të çuditshëm në planet. Peshku i rrallë sy fuqi ka sy që mund të shohin vetëm lartë përmes kopës së tij transparente, duke kërkuar për pretë lartë. Është kaq i rrallë saqë edhe një çast i vetëm rrojtimi i këtij peshku është një arritje e madhe. E njëjta gjë vlen edhe për kalamarin sydal. Ka një sy normal dhe një sy të dal që sheh nga lart. Në këtë thellësi, syri i njeriu s'mund shoh asgjë, por edhe drita më e zbet nga sipërfaqja, 500 metra larg, mund të mrrijë në këtë zonë mugtire. Në këto thellësi zakonisht jeton kalamari xixëllonj. Për të mos u parë nga poshtë, ata fshihen me dritë. Është një paradoks i çuditshëm. Në këtë botë të errët, drita mund të përdoret edhe si kamuflazh. Nga afër, qelizat që çlirojnë dritë, të quajtura fotofore, dallohen me lehtësi, por nga larg ato e thyejnë formën trupore të kalamarit duke e përzier atë me sfondin. Është një zgjidhje elegante e përdorur nga shumë krijesa në vende ku hija e trupit mund të sjellë vdekjen. Në ujra më të cekët, dhe kështu kalamari teksa i afrohet më pranë sipërfaqes, përdor fotoforet jeshile.
Kalamari i gjizëllonjë ka një jetë të shkurtër. Kur janë vetëm një vjeç, femrat e çiftuara kryejnë udhëtimin e tyre të fundit drejt sipërfaqes për të lëshuar vezët. Por edhe në çastet e tyre finale, ato janë sa spektakolare, aq edhe të çmuara. Përgjatë bregut këtu, ta kalamar të cilët ngordhin në mënyrë natyrore pasi lëshojnë vezët, konsiderohen një ushqim i shijshëm. Pal peshkimit të tyre, kemi mësuar kaq shumë gjëra për kalamarin gjizëllonjë. Por ashtu si për shumë krijesa të thellësive detare, nuk dim asgjë për jetën e tyre të përditshme. Ajo që dim, është se bota e tyre sundohet nga bioluminiscenca. Kemi ecur shumë që nga vrojtimi i gjizëllonjave në pyjet e Pensilvanisë. Organizmat që prodhojnë dritë në tokë mund të jenë përjashtim, por në det, këto krijesa, si këta kandila deti, janë në fakt më së zakonshëm. Në oqeane dhe në tokë, shumë specie të ndryshme shfrytëzojnë fuqinë e dritës në mënyrë të jashtëzakonshme për të çiftuar, mashtruar e madje edhe për të fshehur nën mantelin e dritës. E megjithatë, me kamerat dhe teknologjinë më të fundit, sapo kemi filluar të kuptojmë jetën e këtyre krijesave të ndritshme. Kanë mbetur ende shumë mistere. Por, çfarë bote të bukur që krijojnë, dhe çfarë bote e bukur i pret shkencëtarët e së ardhmes. To make this program, we've had to use cameras that are far more sensitive than our own eyes and about as sensitive as many of the animals that we are showing. The eye is one of evolution's greatest achievements, and nature has certainly devised some fiendishly complex and sensitive examples, some of which are designed specifically to see bioluminescence. When we enter the dark, we barely notice bioluminescence. But after a few minutes, physiological changes take place in our eyes that enable us to see living light. Cameras have always struggled to replicate what the human eye can do, but with special low-light cameras, we can now record glowing light at least as well, and sometimes better, than we can see it ourselves. But being able to film the glow is only one part of the solution. To really understand light on Earth, you need to be able to record the creature themselves as they make the light. This camera allows you to film in low light levels in a completely new way. The beam of light comes into the single lens, but it's then split into two. And one camera records on one light frequency, and the other on a different light frequency. One of the cameras is sensitive to infrared light, invisible to most animals, but which allow the camera to record in the dark. The second camera records only the bioluminescence, which is mostly blue or green. The two are then combined into one picture. And that way you can get pictures at a low light level, not only of bioluminescent animals, but even the environment in which they're living. This technique, pioneered by filmmaker Martin Dorn, allows us to enter the world of